Po ju një vend aty. Tashi ju më thoni mua që mund ngulësh çadrën në GP. Un po them për familjen e mesme shqiptare. Ju më thoni Bunecit se nuk i ka ardhur akoma rradha Bunecit. Shko dhe ngulën. Jo, ata themu do. Mashkë ka vajes. Në Golem mund ta ngulësh ndoshta. Po, si ndoshta. Po sa duash. Sa duash. Vjen keq. Te kanali sa të duash. Jo, atë ka bërë. Jan janë të marginalizuar, të turpruar në ngulën dhe u vjen zor. Jo, këtë nuk ta lejo atë. Jo. Këtë jo. Se të rrafin, o të rrafin flash, po tashi. Ke të drejtë për shumë gjëra të tjera, po jo për këtë. Po të vjen ai. Jo për këtë, se këtë unë jam e di vetë. Për këtë jo, këtë të tjera, po në golem këtë sa dhe duash. Duhet për balë me ta vazhdimisht. Lëni falte, edhe vetëm një dilemë tjetër. Gjithë shqiptarët, që dojë nivelli që janë, nivelli ekonomik po flasim gjithmonë, duan që me një gusht që këmë bëmë pushime. Po, është dhe kjo është e pa mundur. Në vendet tani nuk po marr raste personale, po ju si drejtuesi misioni nuk mund të jeni në të njëjtin çadër, në të njëjtin vend me një gusht me shtresa nga më të ndryshme, qoftë mbi teje, qoftë poshtë teje. Nuk është e mundur. Në asnjë vend botës ti nuk i bën. Gjithë shqiptarët të bëjnë, sepse ajo po Italia Ferragosto. Një sekond, të lutem. Italia bën Ferragosto. Vetëm një sekond, vetëm një sekond. Arsyeja më e madhe, arsyeja më e madhe, ne ankohemi për çmimet. Shko tani me pushime. Italia e gjen me gjithë për gjithë. Ne ankohemi kur ti rrethojmë plazhet me mure, këta si po si bëjnë këto plazhe turistike edhe kështu. Arsyeja pastaj e shikojmë se si sa milion banor ka Italia. Nuk e di se sa nuk më fal, nuk e njoh, nuk e njoh turizmin. Ne nuk i thot qeveria që po siknim gjithë me iko se doja u planifikojmë kur do ikim. Kjo që Alma ka bërë gabim që ka shkuar në një gusht për pushim, jo mund korrik. Jo, sigurisht do të shkosh në një gusht. Po dije me një gusht dije që do kishim më të lartë. Edhe kishte pak. Dhe nëse ti periudha më e mirë, periudha më e mirë shtatorin, shtatori është bosh. Me dy shtator shkon në dërmi. Dhe aty me dy shtator ke sot është nuk e di sa ti ke 2 javë që bie shi. Me dy shtator. Të shkosh me risk. Mos jasim për këtë rast që qëlloje herë të jashtë. Nesër do jetë kjo. Po me dy shtator dhe e pyet sa është dhoma thot sa dush. Po si do shkosh nga do kalosh që do shkosh në Shkodër? Ne ndodhi me 5 shtator në Shkodër, desh na mori era. Një rast është. Një rast është. Shko me një korrik. Shko me një korrik. Shko me një korrik. Në shtator nuk shkojnë dot është për mbytur Vlora, nga të shkojmë në jug, nga t'ja mbajmë në jug, nga duhet gjeni natyrën, do merrna me shtetin, do merrna me turizmin. Jo, nuk po merrem me natyrën. Vlora është e bllokuar e gjitha, nuk mund ta imagjinoj dot që të ndërtohet lungomare pa u ndërtuar naza e Vlorës. Asun.